Micro Four Thirds, APS-C, Full Frame, apo Medium Format. Cilët janë avantazhet dhe disavantazhet e secilit prej tyre. Në përgjithësi, një sensor më i madh do të thotë cilësi më e mirë imazhi, performancë më e mirë në dritë të ulët dhe shfrytëzim më i mirë i lenteve. Pra sensori më i madh është më i mirë apo jo? Po, jo gjithmonë, sepse në disa raste nuk është domosdoshmërisht sensori më i madh ai që bën punën më të mirë. Për këtë arsye, un kam marrë këtu përpara 4 aparate me sensor me madhësi të ndryshëm për të krahasuar cilësinë e imazhit dhe mënyrën se si këta e përpunojnë imazhin. Dhe për të parë diferencat midis një sensori të vogël dhe një sensori të madh, full frame-it edhe kështu me radhë. Është vërtet që në përgjithësi sensori më i madh ka cilësi më të mirë imazhi, por duke parë ecje teknologjike të viteve të fundit, diferencat nuk janë më siç kanë qenë më përpara, pra nuk janë më aq të dallueshme, sidomos në disa situata, për të them në social media. Është shumë e vështirë që të dallosh dhe të kuptosh se me çfarë aparati është bërë një foto. Për vetëm arsye se në ditët e sotme të gjitha aparatet performojnë në mënyrë të shkëlqyer. Përgjithsisht, njerëzit flasin më shumë për sistemin full frame. Po çfarë do të thënë full frame? Full frame, i quajtur ndryshe 35 mm, vjen nga standardi i filmit, që do të thënë madhësia e sensorit në këtë aparat është e njëjtë me madhësinë e një shkrepje filmi në aparatet me film që kemi pas përdorur më përpara. Në vitet e fundit, lufta e aparateve e tregut aparateve më e madhe është bërë në sistemin 35 mm ose full frame. Dhe jo pa arsye, pasi sistemi full frame ofron cilësi shumë të mirë imazhi, në disa raste rezolucion shumë të lartë, performancë shumë të mirë në dritë të ulët, si dhe atë blurin e shumë dëshiruar nga shumë njerëz, të përthe që ti bëjmë shkurt maksimumi i blurit ofrohet vetëm në sistemet 35 mm. Megjithatë, të gjithë sistemet që ne shohim këtu i ofrohen goxha. Tani për të parë diferencën dhe mënyrën se si funksionojnë këto aparate, un kam mbledhur 4 kamera me madhësi sensori të ndryshme dhe kam bërë disa foto në të njëjtin ambient, në të njëjtin ndriçim, me pak a shumë të njëjtën lente për të gjithë sistemet, që të kemi pothuajse të njëjtën fushpamje dhe të krijojmë një ide se si e përpunon imazhin dhe se çfarë cilësie dhe çfarë performancë në dritë të ulët bëjnë të gjithë të aparate kundra njëri tjetër. Testimet që un kam bërë përgjithsisht vlerësojnë depth of field ose blurin që krijon secili aparat, pastërtinë e imazhit në qendër të paktën, si dhe performancën e ISO së lartë, që fillon nga baza që këto aparate ofrojnë deri në maksimumin që këto aparate ofrojnë. Le të sqarojmë pak pse lentet kanë numra të ndryshëm, milimetra të ndryshëm dhe apertura të ndryshme. Atëherë, 35 mm si shtam është standardi i matjes aparateve, që do të thotë në full frame ose në 35 mm, një lente që është 85 mm është fix 85 mm, pra nuk ndryshon matja. Ama nëse shohim këtë aparatin tjetër që është Micro Four Thirds, që ka sensorin më të vogël, po të shohim lentën, lentja thot 45 mm. Por çfarë ndodh? Kjo është 45 mm, por fushpamja që kjo krijon në këtë sensor është pothuajse e njëjtë me këtë. Pra është diku te 90 mm, do të thonë afro pak më shumë. Pse ndodh kjo? Kjo ndodh sepse sensori Micro Four Thirds është fizikisht sa gjysma e sensorit të full frame-it. Pra ky është sensori Micro Four Thirds, ndërsa ky është sensori i full frame-it. Diferencat që ndodhin midis këtyre bëjnë të mundur që ti kur ke një aparat të tillë do përdorësh lente që janë me milimetra më të shkurtër, më të vegjël, pra me gjysmën në këtë rast, që të kesh të njëjtën fushpamje me aparatin full frame. APS-C, që është sensor 1.5 herë më i vogël se sa full frame-i, që është Fujifilmi që kam unë këtu tani për momentin, është sensori pak më i vogël se sa full frame-i, po pak më i madh se sa Micro Four Thirds. Që do të thënë, në APS-C, që të kem eksaktësisht të njëjtën fushpamje me 85 mm, duhet të kem një lente që është 56 mm. Dhe kjo për arsye se në APS-C faktori që shumëzohet është 1.5, jo sa që ka Micro Four Thirds që ka 2. Pra që të kem një lente ekuivalente të 85 mm në APS-C është 56 mm. Që të kem një lente ekuivalente të 85 mm në Micro Four Thirds është një lente 42.5. Pavarësisht se lente që është këtu është 45 mm, dhe diferenca është shumë e vogël. Tani, kur shkojnë në medium format, këtu gjërat bëhen interesante. Duke qenë se medium format është fizikisht më i madh si sensor, atëherë faktori i shumëzimit në këtë rast nuk është më i madh, por është më i vogël. Pra, faktori i shumëzimit në medium format është 0.79, që do të thonë
që unë të kem fushpamjen e 85 mm, fushpamjen e kësaj lente që është 85 mm. Në medium format, duhet të kem një lente që është 110 mm, që kur shumëzohet me 0.79, ka një fushpamje ekuivalente të 86.9 mm. Pra është pak a shumë e njëta gjë. Tani, përveç milimetrave, që janë standardet e gjithë aparatet, dhe kjo është lehtësisht e krahasueshme dhe lehtësisht e gjetshme, me këtë faktorin e shumëzimit, merret parasysh pak a shumë edhe apertura, që do me thënë një lente në Micro Four Thirds që është 1.8 është një loj si kur të kesh një lente në full frame 3.6, pra gjithmonë konvertohen në formatin e full frame-it. Drita që merë kjo është e njëjtë me 1.8, në shutter speedin do kesh të njëjtë shpejtësi shkrepje me 1.8, por bluri që lentja krijon në 1.8 në Micro Four Thirds është ekuivalente me 3.6, pra herë 2. Që do me thënë, kjo lente që është 1.2 të Fujifilmi është ekuivalente si kur të kesh një 85 1.8 në full frame. Pra nuk është tamam 1.2-she. I ketë gjithë benefitet e mbledhjes së dritës dhe të shpejtësisë së shkrepjes dhe të ISO-s së ulët, por nuk ke vetëm blurin. Tani, letë flasim pak për secilën nga këto kamera, elementet bazik, pasi ne do t'a tregojmë vetëm për foto në këtë krasim. Kamera në Micro Four Thirds është një Lumix GH5 me një sensor që është 20 megapiksel dhe ISO-n që ka nga 200, që është ISO bazë i kësaj kamere, deri në 25600. Megjithatë, këtij aparati mund t'ja ulësh ISO-n në extended mode deri në 100. Kamera e dytë, që është APS-C, është Fujifilm, jo ky, ai që po filmon tani, është Fujifilm X-T4, është 26 megapiksel, ka ISO-n që varion nga 160 deri në 12800 standardi. Megjithatë, mund të shkojë nga 80 deri në 51200 ISO në extended. Në full frame kemi Nikon D750, edhe ky aparat është po 24 megapiksel, ka ISO sensitivity nga 100 deri në 12800 native. Pastaj mund të bëhet extended nga 50 deri në 51200. Dhe në medium format kemi GFX50S, i cili është ISO nga 100 pas deri në 12800, por extended shkon nga 50 deri në 102400. Tani, opinioni im për secilin nga këto aparate dhe për çfarë mund të përdore më shumë dhe çfarë funksionaliteti ka dhe kush është personi që të mund të përdore këto aparate. Le të fillojmë me Micro Four Thirds. Micro Four Thirds ka bërë shumë bujë kohët e fundit, pasi është një sistem shumë kompakt. Siç mund ta shohim edhe nga madhësia e lenteve që këto sisteme kanë, është ekstremisht i vogël, por në të njëjtën kohë ofron edhe rezultate goxha profesionale. Nëse ti nuk synon që të kesh maksimumin e blurit edhe përgjithsisht xhiron në dritë mirë ose shkrep foton në dritë mirë ose ke blicin dhe nuk të duhet më e fundit apo cilësia ekstreme e imazhit apo ku dion, atëherë Micro Four Thirds është një zgjedhje shumë e mirë. Gjithashtu është një zgjedhje shumë e mirë për ata që bëjnë video, pasi videot që dalin nga këta aparate janë fantastike. Një tjetër benefit i këtyre aparateve është që janë shumë të vegjël. Ata që udhtojnë ose që bëjnë hiking ose që eksplorojnë në natyrë ose që duan lente që të afrojnë njerëz zakonisht shumë dhe të jenë të vogla dhe mund të ti mbajnë që gjithë kohës me vete, për mendimin tim bëjnë mirë që ta konsiderojnë shumë Micro Four Thirds, sepse realisht, për masat që ka, është një sistem goxha interesant dhe ofron një fleksibilitet shumë të lartë opsionesh. Një tjetër avantazh i këtyre sistemeve të Micro Four Thirds është që janë aleancë. Pra gjithë sistemet Micro Four Thirds, ja, kemi edhe një aparat tjetër këtu, pra siç mund ta shohim edhe ky aparati që është po prap Micro Four Thirds, është një Olympus. Olympus Panasonic kanë të njëjtin mount. Pra, lente që un kam vendosur këtu është Olympus dhe lente që kam vendosur këtu është Olympus. Pavarësisht se këta janë dy platforma të ndryshme, përdorin të njëjtin mount për lentë. Pra mund të përdorin të njëjtin lloj lente dhe të ndajnë me njëri tjetrin. Një tjetër gjë shumë e mirë për këta është që nga që sensori është shumë i vogël, në përgjithësi trupat kanë stabilizim trup. Të gjitha lentet bëhen të stabilizueshme, që është ai që kompenson për dritën e duarve. Jo vetëm që kanë stabilizim në trup, por e kanë shumë të mirë, sepse sensori është shumë i vogël dhe shumë e thjeshtë që ta bësh sensorin të stabilizuar. Disa avantazhet e Micro Four Thirds janë rezolucioni nuk mund të rritet më shumë se sa 20 megapiksel, sepse pasaj bëhet ndarja e sensorit shumë e vogël dhe fillon humbet cilësi, humbet performancë ndritë ulët, kështu që nëse do një aparat që ketë rezolucion shumë të lartë, nuk është për juve Micro Four Thirds. Disa avantazhe tjetër i këtij sistemi është që në dritë të ulët e humbasin shumë shpejt cilësinë e imazhit dhe kanë edhe problemet e asociuara me sensorin e vogël,
me lentet me aperturë të madhe, që janë chromatic aberration, diffraction, autofocusi që kanë, është contrast detect. Contrast detect është shumë preciz për ato që duan të fokusohen vetëm një herë dhe të ndalojnë, por ama nuk bën dot tracking sepse ka shumë vështirë që ta njohë se ku është subjekti. Kështu që kanë të mirat e tyre, por në njëjtën kohë kanë edhe disa avantazhet e tyre. APS-C është sistemi im i preferuar. Dhe është ai që unë përdor tani. Por mendimin tim është një sistem që ka një mesatare shumë të mirë. Që do me thënë, APS-C është më i madh se sa Micro Four Thirds, por në njëjtën kohë është edhe më i vogël se sa full frame. Pra shumë e thjeshtë që të kuptohen avantazhet dhe disavantazhet. Ka një madhësi pak më të madhe se sa Micro Four Thirds, por që në njëjtën kohë unë e konsideroj kompakte, krahasuar me full frame, flas. Ka cilësi imazhi jashtëzakonisht shumë të mirë, të paktën sistemi Fujifilmit dhe në këtë moment unë i referohem shumë Fujifilmit pasi është sistemi që unë përdor. Kanë autofocusin shumë të mirë, që është face detect me eye detect, kanë video në kam fantastike, ka deri në 4K 60 frames per second ose slow motion deri në 240 frames per second, ka stabilizimin në trup, ka ekranin që kthehet, domethënë ka shumë alternativa, ka shumë opsione. Në njëjtën kohë Fujifilm ka edhe serinë më të gjerë të lenteve për APS-C, që domethënë fillon nga lentet që janë ultra wide, siç është 8-16 f/2.8 deri në 100-400, që në full frame do të thotë 200 deri në 600 mm. Kushdo që mund kërkojë një diçka në sistemin e Fujifilmit është e sigurt që e gjen. Performanca ndrit ulët, për mendimin tim po prap vazhdon të jetë e shkëlqyer, pavarësisht se siç tham nuk është në të njëjtat nivele siç është full frame, por nuk është shumë larg nga ajo. Një tjetër benefit që ka sistemi APS-C i Fujifilmit, sidomos në ditët që flasim, është që aparati që po filmon mua për momentin është me një lente 50 mm f/1.0. Kjo lente ofron pak a shumë të njëjtin blur sikur të ishte një lente 75 mm f/1.4. ose 1.5, tamam, po është në njëjtat ura. Që do me thënë, ti ke benefitin e pasurit blurin e full frame-it, që shumica e njerëzve preferojnë, por duke pasur edhe avantajin e të pasurit më shumë dritë në sensor dhe një trup më të vogël dhe më kompakt se sa do të ishte për të pasur një full frame. Dhe në njëjtën kohë, me autofocus fantastik të cilësi imazhi që është së shpari ndonjëherë në këtë kategori lente, pra siç mund ta shikoni, gjithë kjo video është zhvilluar në f/1.0. Dhe mund ta shikoni që cilësia e imazhit dhe trita është absolutisht e shkëlqyer. Një tjetër gjë shumë e rëndësishme për APS-in është që ofron ndoshta 90% të performancës që të ofron një sistem full frame për një çmim shumë më të ulët. Disa avantazhet e APS-is pasaj si tham janë që nuk është full frame, me pak fjalë. Nuk ka të njëjtën ISO performance që ka full frame-i, nuk e krijon dot atë blurin sepse ka realisht mund të marrësh edhe lentesh ekstreme në full frame që kryon edhe më shumë blur se që mund të arrijë një APS-C. Duke qenë se sensori është më i vogël, është fizikisht e pamundur që të ketë të njëjtën mundësi që të ofron full frame-i për arritjen e blurit. Dhe ISO performance absolutisht që nuk ka për të qenë ndonjëherë e njëjtë. Full frame sigurisht dihet që është një ndër standardet më të mira të fotografisë, po edhe për video në kohët e fundit, në videot e fundit. Avantazhet e full frame-i si thash, nëse do maksimum blur ose maksimum depth of field, full frame-i është mënyra më e mirë për ta arritur. Cilësia e imazhit të full frame-it gjithsesi vazhdon të jetë shumë e mirë, sepse vazhdon është më e madhe deri tani se sa APS-C, edhe se sa Micro Four Thirds. Dhe në të njëjtën kohë, përveç se ka cilësi imazhi shumë mirë sepse sensori është më i madh, ka edhe ISO performance më të mirë sepse sensori është më i madh. Në të njëjtën kohë, sistemet e full frame-it, duke qenë se kanë qenë gjithmonë aparatet përdorur nga profesionista, kanë pasur gjithmonë autofokusin shumë të mirë, kanë pasur opsione shumë të mira. Dhe autofokusi në këto sisteme, përgjithsisht plus në kamerat e reja që dalin mirrorless, ka qenë gjithmonë i shkëlqyer. Një tjetër faktor shumë i rëndësishëm për të konsideruar full frame-in është që tregu i përdorur i aparateve dhe lenteve full frame është më i gjerë se sa gjitha këto si tregjet e tjera, për arsye se standardet 35 mm si thash ka shumë vite. Rezolucioni gjithashtu është një pikë shumë e rëndësishme për aparatet full frame, sepse ne kemi parë që me ecjen e teknologjisë në vitet e fundit sidomos, rezolucioni është rritur ndjeshëm, sidomos për kamerat që janë të dizenjuara për rezolucion. Ke kamera që janë 30, 45, 50, 60 megapiksel, 62 megapiksel që janë full frame. Pretendohet që kjo sa do vjetë do rritë. Tani, për anët negative të full frame-it, për mendimin tim janë disa. E para njëherë është madhësia. Dikush që udhëton për shembull, do mendoj seriozisht sepse nëse ju e shikoni vetëm në një lente, llogaritë kur të kesh një
set lentësh. Tjetër problem për mendimin tim për full frame-in është që çmimi është shumë i lartë për atë që ofrojmë. Siç e thash edhe më përpara, APS-C ofron 90% të çfarë mundson full frame-i për një fraksion të çmimit, kështu që deri diku nuk është e justifikuar. Medium format ka lindur që në hapat e para në fotografinë digjitale flas me një qëllim të vetëm, cilësi absolute e imazhit, që do të thotë ky lloj formati është dizenjuar që nga fillimi që të ketë cilësinë më të mirë të mundshme të imazhit në çfarëdo lloj situate. Në përgjithësi në fillim këto aparate kanë qenë përdorur vetëm për studio, që do të thotë kanë qenë të ngadalt, kanë qenë super të mëdhenj, nuk kanë pasur autofokus pothuajse fare, ka qenë autofokusi me një pikë vetëm në qendër. Sensorët kanë qenë CCD, nuk është dashur asnjëherë ISO më i lartë se sa 200. Kanë qenë gjithmonë të ngadalt dhe të rënd, dhe do të thonë kanë qenë shumë specifik në atë. Megjithatë, me zhvillimet e reja teknologjike, ky aparat që është medium format tani, Fuji ka menduar që të bënte diçka ndryshe, që do të thonë ta përdorte medium format për ta nxjerr nga studio edhe për ta përdorur për çfarëdo lloj gjëje që ti do që ta përdorësh. Për në natyrë, për fashion, për portrete, për dasma, çfarë të duash ti. Si e kanë arritur këtë ata? Duke i futur disa nga teknologjitë më të avancuara. Autofocus Eye Detect, që e ka ky aparat. Rezolucioni që është 50 megapiksel, sensori që është CMOS, që do të thotë edhe ISO të larta, është fantastik. Ky sistem ka benefitet e tij. E para njëherë, absolutisht që është cilësia e imazhit. E dyta është që për target grupin që është i dizajnuar, është pothuajse e pamundur që të zvendësohet nga këto aparatet e tjera. Po them, një ndër gjërat kryesore për shembull është që këta sisteme janë shumë modular, që do të thonë ky është viewfinder i këtij aparati. Dhe unë nëse dua mund t'ja ndryshoj, komplet viewfinder, të vendos një viewfinder që mund ta përdor aparatin nga sipër që ta shoh. Kjo është një ndër shumë opsione që ofron këta si aparate. Tjetra është që tether shooting, aparati mund kontrollohet që nga jashtë, që nga kompjuteri, do më thënë. Rezolucioni është shumë i lartë. Do thonë ju, më ke full frame të njëjtin rezolucion, nuk është e njëjta gjë. Gjithashtu, disa gjëra që asociohen me një sensor më të madh, siç janë chromatic aberration, diffraction, te ky aparat pothuajse eliminohen direkt që nga aparati, sepse është fizikisht më i madh se sensor dhe i eliminon automatikisht të duke qenë më i madh se sensor. Një gjë tjetër është që këto lloj aparatesh kanë cilësi imazhi në çdo lloj aperture. Po ta shohim me vëmendje gjithë aparatet e tjera. Për shembull, nuk mund të jetë lentja shumë e pastër në 1.4 ose në F2, po duhet ta mbyllësh 2.8 ose F4 që të kesh maksimumin e rezolucionit. Absolutisht e njëjta gjë është edhe tek medium format, por jo në të njëjtën shkallë, jo në të njëjtën nivele. Tjetër gjë është që në ISO të lartë këta performojnë në mënyrë të shkëlqyer. Disa avantazhet e medium format janë çmimi, sigurisht që janë shumë ekspensiv, domethënë janë shumë të shtrenjta dhe nëse ti do të marrësh një mjet pune të këtij kalibri, atëherë absolutisht që çmimi do jetë premium. Madhësia për ata që udhtojnë sidomos është një problem shumë i madh, domethënë për kuriozitet. Kjo është 85 mm ekvivalente në Micro Four Thirds. Kjo është 85 mm ekvivalente në medium format, dhe më thëmë. Disa avantaj tjetër i medium format është edhe autofokusi. Është dhe vërtet që këta kanë teknologjit e reja, por shpejtësia autofokusit, edhe pse është shumë e mirë, nuk është në njëjtin kaliber me aparatet e tjera, pasi elementet që kanë lentet e medium format janë shumë më të rëndë dhe shumë më të mëdhenjë. Dhe si rrëdhoi, lëvizja e këtyre elementeve është më e vështirë për sistemet autofokus, kështu që domosdoshmërisht do jetë pak më i ngadalt. Por megjithatë është shumë i përdorshëm, nuk absolutisht nuk mund të thuash asnjëherë që është i keq. Secila nga këto zgjedhje që mund të bësh sot është zgjedhje e mirë nëse merret për atë çka ofron. Pra, nëse ti do të marrësh një aparat që të jetë i lehtë, i vogël, ekonomik, praktik dhe që të ofroj cilësi shumë të mirë imazhi, po me kompromisin e blurit edhe tjera me radhë dhe ISO-s lartë, atëherë Micro Four Thirds është aparati për ty. APS-C atë paktën për mendimin tim është një hibrid shumë i mirë për momentin. Full frame-i është standardi më i lartë i APS-C-s, le të themi, dhe pastaj për persona shumë specifike është medium format. Personat që përdorin medium format e dinë që kanë nevojë për një medium format. Sa është edhe dynamic range, ka shumë karaktere, ka shumë gjëra të rëndësishme që e bëjnë medium formatin atë që është. Dhe çfarë është më e rëndësishme është që në vitet e fundit medium format çmimi i ka rënë goxha. Mund marrësh një medium format sot,
me një aparat Fujifilm medium format, por më pak lehtë se që mund marrësh një aparat full frame. Kjo të regon shumë që diferenca në disë tyre sistemeve kanë ndryshuar dhe nuk janë më aq të mëdha se sa dukeshin dhe sa mendohen. Si përfundim, nevojat e gjithë secili nga ne ndryshojnë, kështu që absolutisht secili nga ne e shef veten në një sistem apo në një tjetër dhe në fund ditës ajo që është më e rëndësishme është që nuk ka një zgjedhje të gabuar midis tyre. Unë personalisht përdor APS-C sepse është një miks shumë i mirë midis cilësisë së imazhit, çmimit, madhësisë, prakticitetit dhe atyre që ofrohen. Tjetër gjë shumë e rëndësishme është që shpresoj që t'ju ketë dhënë një ide të qartë se sa fryen diferenca midis këtyre aparateve. Pra, është vërtet që ka diferencë nga njëri tjetri, por nuk janë aq të mëdha sa ne i mendojmë se mund t'jenë. Shpresoj që t'keni mësuar diçka nga video, ju faleminderit për vëmendjen. Nëse keni ndonjë pyetje, ndonjë sugjerim, ndonjë ide që doni që ta shprehni, jeni shumë të mirëpritur. Siç e dini, unë jam akoma në hapat e para në kanalin dhe dua që ta përmirësoj që kontenti që u gjenerohet, që kontenti që u vjen, të jetë sa më i mirë dhe sa më i lehtë për të kuptuar dhe sa më i dobishëm për juve. Më ndiqni në Instagram, më ndiqni në YouTube, do ta vlerësoj shumë nëse do të jepni një like videos ose të bëni edhe subscribe, do më ndihmonte jashtëzakonisht shumë. Ju faleminderit dhe shihemi në videon e ardhshme.